çështje dhe ngjarje kryesore, kishin edhe detaje të reja të përcjellë për i tij. Ne do t'i rikthehemi edhe një herë tjetër në këtë moment. Ngjarja së regjistruar shtunën e kaluar në periferitë kryeqytetit ku humbi jetën 27 vjeçari për Aleksandër Sadika. I vijojnë me intensitet hetimet nga grupi hetimor, po kontrollohen gjitha aparatet e tij celular që përdorte në përditshmëri. Në komunikim drejt për drejt kam kolegun Sokol Dema. Sokol, mirëdita, të përshëndes. Si po vijojnë hetimet dhe le të themi ka rezultuar apo jo diçka, në mos gaboj, nga tre aparatet celular që përdorte viktima? Përshëndetje Andi, në fakt hetimet që prej ditës ngjarjes, pra që prej ditës së shtunë kur i mori jetën pra shpërthimin fuqishëm Aleksandër Sadikajt, 27 vjeçarit i cili po udhëtonte në drejtim të Memalijait, kanë vijuar me një intensitet të lartë. Megjithatë, ka hasur vështirësi grupi hetimor në lidhje me zbardhjen e detajeve të ngjarjes, pasi konsiderohet si një ndër ngjarjet paktën të viteve të fundit më të vështira për të zbardhur, duke qenë se autorët kanë zgjedhur teknikat dhe taktikat më të avancuara pra për të bërë të mundur eliminimin fizik të 27 vjeçarit. Kjo në fakt është edhe nësaj të mënyrës se si kanë arritur pra që të vendosur sasin e lëndës plasës. Ajo çfarë konfirmohet tashmë nga ana e grupit hetimor është se kemi të bëjmë me një shpërtim i cili ka qenë me telekomandim. Pra është përjashtuar krejtësisht mundësia që të ketë qenë një shpërtim përmes valeve telefonike, pasi një gjë e tillë do të kishte lënë gjurmë për ata autorë të cilët vendosën pra të eliminojnë fizikisht 27 vjeçarin. Kjo ka bërë të vështirë për grupin hetimor pikasjen dhe gjurmimin e personave përmes valve, pasi një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Pra siç e theksova, ka qenë e telekomanduar. Megjithatë, për të shkuar drejt një zbardhje të ngjarjes, tashmë janë në fokus të verifikimeve të gjitha aparatet celulare që ka patur në disponim pra 27 vjeçari, sipas edhe deklarimeve që kanë bërë familjarët, ai ka patur 3 aparate celular, të cilët praktikisht nuk dije se pse i mbante për shkak se dhe çfarë roli kishte secili prej tyre, por gjithsesi po verifikohen jo vetëm komunikimet të cilat mund të japin ndonjë ndim për grupin hetimor, por njëkohësisht edhe qeliza telefonike të aparatit celular për të vëzhguar të gjitha lëvizjet ku ai ka patur ditët e fundit dhe për të patur një verdikt më të saktë të dyshimeve kryesore. Gjithsesi, qelizat telefonike janë në fokus edhe të vendit të ngjarjes. Janë hedhur pra disa dyshime se autorët mund të kenë qenë në afërsi kur ngjarja ka ndodhur pranë autostradës. Megjithatë, qelizat telefonike të gjithë personave që kanë qenë një rreze relativisht të largët në zonë, po punohet nga ana e grupit hetimor në bashkëpunim edhe me kompanitë celulare për të patur çfarë lloj detaje që do të ndikojnë në hetime. Gjithsesi, edhe sot që kanë kaluar disa ditë nga ngjarja, akoma nuk ka persona të dyshuar për shkak të së kaluarës që ka patur pra 27 vjeçari dhe përfshirjes në disa ngjarje të ndryshme. Gjithsesi, janë katër pistat ku policia po heton në lidhje me ngjarjen dhe janë të përqendruara sidomos për sa i përket të shkuarës së tij. Konfliktet për drogën janë dyshimet për borxhe, dhënia e parave me fajde, apo njëkohësisht edhe pista e katërt është ndonjë konflikt i ditëve të fundit që mund të ketë shuar pra për eliminimin fizik të 27 vjeçarit Sadikaj. Sokol, më gudin nga hetimet, nëse ka dalë në detaj ku dhe kur i është vendosur, le të themi, kjo sasi eksplozivi, le të themi bomba apo mina me telekomandë, dhe dyshojnë nga persona që mund të kenë pasur njohje shumë të mirë apo të afërt me të, apo vrasës me pagesë që po ashtu mund të kenë studiuar një periudhë gjatë edhe që le të themi kanë bërë vendosjen e sasisë eksplozivit. Në fakt, duke parë saktësinë dhe perfeksionin që është bërë pra ngjarja, dyshimet kryesore të hetuesve janë për vrasës me pagesë. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që të kenë qenë persona që kanë ditur në mënyrë të detajuar të gjitha lëvizjet që kryente të paktën 27 vjeçari. Ajo çfarë është një fokus të momentit janë disa prej specialistëve kryesorë të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, të cilët janë përqendruar në disa pika pra edhe të kryeqytetit edhe në vëzhgimin e kamerave të sigurisë për të kuptuar vendin ku kanë arritur pra autorët të instalojnë sasinë e lëndës plasës. Në rrugën Infartomini, pra në kryeqytet, në Mosgaboj pranë komunës së Parisit ndodhet. Pikërisht viktima mësohet se ka një ambient lokal ka patur me qira, tek i cili paktën një ditë përpara ngjarjes ka qëndruar
deri në orët e vona, paktën pas mesnatë është larguar nga aty. Kjo rrugë pra është në fokus kryesor të policisë, të kamerave të sigurisë për vëzhgimin e tyre, për të kuptuar nëse është përdorur pra ky ambient për vendosjen e sasisë lëndës plasëse në pjesën e përparme të automjetit, në pjesën e gomës, në anën e shoferit, aty ku normalisht edhe gjatë lëvizjeve të tjera lënda plasëse nuk ka rënë, por ka shpërthyer në momentin kur i është dhënë telekomanda nga ana e autorëve të ngjarjes. Gjithsesi, përveç kësaj rruge, janë edhe disa pika të tjera nëpër Tiranë që sipas burimeve mbahen të rezervuara ku po ku ka fokus të veçantë për kyçyrën e kamerave për të shkuar pra drejt një zbardhje më të plotë të asaj çfarë ka ndodhur. Por deri në këtë momente askush nuk është i dyshuar. E kuptoj. Shkoll, edhe diçka nëpërmjet burimeve ju keni arritur të zbuloni. Çfarë mund na thuash edhe për familjarët e Aleksandër Sadikajt? Prindrit ai kishte divorcuar, jetonte me të ëmën. Nuk e di edhe ata ndoshta të njohur për sistemin e drejtësisë apo ndonjëri prej tyre ka pasur një precedent? Në fakt është një ngjarje e cila ka ndodhur pak përpara përfundimit të vitit 2021, më saktësisht në dhjetor të vitit të kaluar. Është 53 vjeçarja Silvana Kalemi, e ëma e viktimës, e cila është proceduar nga ana e policisë për sa i përket dyshimeve në përshfrytëzim prostitucioni në një prej ambienteve që kishte në pronësi në Memalia, në një lokal. Në fakt bashkë me të janë proceduar dhe janë pezulluar nga detyra edhe dy efektiv policie të cilët e ndihmonin her pas here. Njëri prej tyre është dhëndri i Silvana Kalemit, pra të ëmës së Aleksandër Sadikajt, i cili kryente pra shërbimet dhe ndihmonte atë në kryerjen e këtij aktiviteti kriminal. Gjithsesi, gjatë kontrolleve që ka kryer në atë periudhë, hetimet i ka kryer shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave i degës së Tiranës, pasi efektivët e policisë janë të Tiranës dhe her pas here paktën e njoftonin zonjën për kontrole të mundshme të policisë në ambientet e lokalit apo kryesisht edhe në qytetin e vogël të Memalijajt dhe pa diskutim që janë bërë disa kontrole ku janë gjetur po ashtu edhe armë dhe municione në banesë. Pra mund themi që përveç Aleksandër Sadikajt i cili është i përfshir, apo më sakt ka qenë i përfshir në ngjarje të dhunshme kriminale të së kaluarës, e njëjta gjë siç duket ka patur edhe për familjarët e tij, sepse në rastin konkret nuk është vetëm ëma, por edhe dhëndri i familjes, pra i përfshirë në ngjarje të dyshuar si kriminale për shfrytëzim prostitucione. Faleminderit, Sokol. Faleminderit, Andi.